Або друга година, або ме таа буни пите. Пред целе два ден. Женевас. Пред Женевас? А е Косово. По по. Што ги јамрен? Мирела. Мирена. Мирела. Мирела. По. А кушта галеон јамрен? Моме. А мерот ме музик? Јо. Океј, са абдем Мирела си ен нотата музикас. Po, a, po, një me... Qitashem sova? Po, jo e kom dita, ma ku maru. Paske haru, kalzom drejt, a e dëm vetën? Po, mre, shumë dhe. Shumë, a? Hajde që pezojna që kamera është pasqyre. Ok. Edhe qa i kështë thonë vetës në pasqyre Mirela? Mirela i ka shumë sytë e mirë. Edhe shumë e... Po, fali vetës, s'ka nevoj Mirela. Fali vetës, ti vetës jetu i folë. Mireli ki sytë shumë të bukër. Ok, Mireli ki shumë sytë bukër edhe shumë e mirë një. Edhe diçka tjetër? Edhe s'po diçka me thonë qitër. Po, a je krenore me vetën? Jam shumë krenore me vetën. Për shambull, qa ke studiu? Qysh, unë futbol këm lujtë. Për një me a? E pëse s'lunë mo? Këm lujtë për Kosovë një me. E pëse s'lunë mo futbol? A, se qysh to? A je lëndu në isa? Ja, ja, si jam lëndu, ama... Ma kanë propozu një oferta e s'unë kanë shumë dakot. A për lunë halo futbol? Po lunë halo më tesh me një level matë bugër. Po në Zvicër? Po në Zvicër. Qëfar pozit e lunë? Në Sulëm. Sulëm, a? So golla i ka jep ma shumë t'i kështu në një sezon? Sezon 22. 22, Mirela! E cila është golli maj bugër që e kështu nuk, kështu s'pje koma pa? Pis largit, pi 30 metra e ku mjopë një gollë, shumë fëmijë. Pi 30 metra? A mujnë me të gjithë njështë në YouTube, nështë ta video tuja të lujtë futbol? Po, një YouTube, po. Qysh me shkru, Mirela, qysh me janë? Mirela Jakupi. Mirela Jakupi, futbol? Po. A përshet da e trokës, apo e takum një superstar? Pas ka lujtë edhe për Kosovën, ka mujtë me vazhdu me lujtë? Edhe për Zvicrën këm lujtë. Edhe për Zvicrën ke lujtë? Minus 19, po. A ka shpresa me lujtë për tash pra për Zvicrën? Po, po. Se alo se këm buaj din lujtë oficiale. Oke, pritët më. Dhe më tonë që muj alo me zgjedhë, ja Kosovën, ja Zvicrën. Kam për donë ma shumë kështu, kam për ta donë zamra ma shumë me zgjedhë. Sve di me t'kallëzu, nuk e di alo. Sëmë pëthu që Kosova, po asë sëmë pëthu që Zvicra. Alo, për moment që jam kështu të menu. E nëse për shambull Kosova të thëtë, hajde në Kosovë edhe e ki numërin non edhe ketë penallat të shutën ti. Po më në qëshu, me qëtë. Mirel, hajde përshëndeti ketë këta që i ki në Kosovë. E përshëndes ketë Kosovën e familën tem, Jakupi. Jakupi, i përshëndes në dëna. Mirela, falinderit shumë, më saroni Mirela Jakupi në YouTube, hene edhe këshyrën e të dhonë golla. Drini, drini, drini. Përshëndes, qao, qao. A veshaj, a veshaj. Urna, urna. Mirela, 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 veshë edhe një pytje për mdojë këtë këmë. Pytje pak, vajzë, se ka ardhë, qka ka ardhë, a është përshem, me këndë ka ardhë, që është po kalenë. Po. Së është kërështarë, heqë. A jo ardhë në përshem? Ikë për qikave. A jo ardhë për me këshyrë për futbol, në isan? Jo, jo, veqë për përshem, me po familjen. Veqë për përshem. E, përndryshe, drini. Kënë ki knej dojt, halat, tezet? Ja, knej veqë ku më ardhë kështu me vizitu pak... A e ka Mirela, a e ka Mirela YouTube-in atë, a ka rjetë Mirela? Nëse mundet me hytë e live jonë që jemi në YouTube edhe me pa vetën... Edhe shë Mirela vetën të lujtë. Jemi në transmitim. A ki internet? Edhe bën subscribe faqen tonë. S'ka internet. A ka demi aty? Po, hin në YouTube edhe vish bën e search, le për ma vonë me pa vetën. Po, tash, tash. Shue RTV duka gjini. Po, s'ka internet. A demi? Ka gjini, po, bravo. Qështu? Po, qështu shue, bënë aty... Po, da e trokën. S'ka më rjetë. A demit? S'ka rjetë. S'ka kajle, të regoj kur shkojnë në shpi, pra. Qka? Po. A demit me rja telefonit. Ama adem mire ka, se s'nisha që pëmë thua ademit. Hate qële telefonin? A beson da e trokel vish ademin se nisha. Që. Hen shkryre RTV duka gjinë. Edhe Shemirila vetën edhe e përshëndesim edhe na. Bravo. Mas pari këtu. Ja bën abonire. Nese, mas ne ja bën abonire. Që këtu e ki live për momentin. Qirina, edhe Mirela. A përshë, Qirina dojnë televizor. Që? Përshëndetë Mirelen. Përshëndetë Mirelen. E po më vetën të e po vetën televizor. Mirela tash, se ma herë ke veç Mirela. Përshëndetë Mirelen. Përshëndetë Mirelen, përshëndetë Mirelen. Po ka dalë si ta shofë mësën e. Mësarë me bo abonire, a që shrujke këto. Bënja save videos, bënja save. Mu abonu gjithë qysh. Fajnderet Mirela. Përshëndetëm. Qys. Po, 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 ja boni se hini me njëherë, që po bo...
Au fidrë dhe enë qysë, qa u bo Adem? Qa u bo në diçka me syja ne? Qësë që qika të huja Adem? Që kërreshtja i punon atje për masë qa po bënë? Adem! A jo me njerës të që fletë? E!